Të të pyes. Më dëgjon. Sa? Si 30 vjeç? Jo, bilin e nuk jam 30, jam 84 vjeç. 34 vjeç. 84. E dëgjove? E as. Po pikërisht pra kjo është çështja, do të marrim atë djalin në telefon. Po juve ju duhet infermieri, se s'më diq më. Ne s'do kujo na vesh, do ta gjej. Sa plaka jeni këtu fshat? Sa plaka jeni? Ajo gjë. Dar më tash vjen një plan se apo ti. Ka një plan fshat. E. O Gjogja, si e? O Gjogja! Si e? Hajde pa! Pa mbi 20 vjetë. Nga në gjësit. Mbi 20 vjetë. Nga Shveci. Ajë që ndetë. Të fala mi dhe. Falenderi. Kërë ti bëj një plan me dronë? Si e? Ka as doktor, as infermier. Ne kishim një infermiere që ka dalë pension, po edhe ajo e gjo tani është e sëmur. Çfarë do bëj? E kisha mamin të pa qef, herën e parë, erë dhe e vizitova, i dha një gjilpera, e thirëm infermierin, ajo ishte e sëmur, çfarë do bente? U detyruam, ja ndruam nga gjilpera, i morëm hapje, se që ti bëni? Unë vëllai nuk ri këtu, unë ri Elbasan në fakt, po kam mamin këtu. Qa të themu në shketa, unë një avë rjanë dhe një avë vikte se s'ka, s'janë asë trunat ka nikur në për Greqi, asë nuset, s'ka, dhe ty rëjmë të vita shkojnë enë. Ikëm bilisht? Ba do bëjmë bilisht të bëjmë, gjirëta, kur të bëjmë s'ka e për meri këtu, kur të bëjmë. A duhet të hapim prapë? Po duham pësio neve të bim të vdejshëm ramëja, rrashët dhe unë, kur të vizitosha. Si a bëre, urë vluve, besa pëshoj. Qa të bëllë? Bi 10 vjetë që nuk ka qëndër shëndetësorë këtu. Nuk shëkoj ma asë doktor, asë infermier që të vijit shëkoj një vizit ose një ditë qka. U oqë nga këtu nuk plëcojt me popullësin që ka. Ishte njërë edhe në pësat e rakitë një ku ishme atje, vala mbulojë që mga të edhe ata e pushtua nga punën të nuk plëcojt numëri popullësis dhe mbetëm fare. Asë njërë po të temu, ka 10 vjetë, 12 vjetë nuk kemë parë një doktor ose infermier të vinë njërë. Nuk shkel infermier. Asë një, jo të vinë njërë një javët. Si a bëni? Iqë, në bilisht. Ja, ku është taksit gjivë, ku ka makinë, pagojmë atë 5.000 lekë. Ja, unë kam nënën 88 vjetë, dyre kam quar në spital atje. E marë natën e qoj, ose ditën e kam quar. Iko, që këfti që më rogja, iko infermieri, mësusi e ta e s'ka, zekë Po që e kam bëllu, po sa s'ka, ja prisha ta, i futën lopët, me u kason dhe lopësh, e, pandaj.